Ne do të mbetemi të flasim për turizmin dhe pritshmëritë në fakt për këtë vit janë goxha të larta, 14 milion turiste arritshme, apo duket një shifër idilike thuajse. Diskutojmë me Aurora Sulçan, producente ekzekutive për biznesin aty CNN. Mirë se vjen Aurora. 14 milion turist. Brenda pritshmërive mendon? Tashmë është një shifër e pritshme duke pasur parasysh fluksin e shënuar vitin e kaluar në 10.1 milion turist, por dhe pritet që turizmi të paktën një periudhë afat shkurtër dhe afat mesme të jetë një cikël të vazhdueshëm rritje, sepse përgjithsisht si sektor janë sektorë të cilët kanë një cikël caktuar dhe në vitet që do të pasojnë pritet të ketë rritje. Tani flasim për turist edhe kalimthin në Shqipëri. Tani, apo ata 10 që milion ne nuk i kemi që kanë qëndruar këtu, këtë ta shpjegojmë, sepse nuk kemi aq struktura sa të përballojmë 10 milion turist. Ajo që duhet kuptojmë është matja që ne i bëjmë turistëve. Ne quajmë çdo person i cili hyn në doganën shqiptare, në pika të ndryshme doganore, aeroporte, në pikat kufitare, të cilët kanë pasaport të huaj, sa herë hyn dhe sa herë dalin, ne konsiderojmë turist. Do të thotë ti mund të hysh në Shqipëri dhe të shkosh më pas në Greqi nga Saranda, po ti quhesh turist që ke hyrë në Shqipëri, pavarësisht se ke kaluar kalimthin në Shqipëri dhe ke përfunduar, supozojmë, në Korfuz për të fjetur gjumë. Pra, thjesht fakti që je futur në pikën doganore shqiptare, në territorin shqiptar, konsiderohesh turist. Logjikisht, nga ajo që shoqatat e turizmit për llogarisin është që numri real i turistëve të huaj, të cilët kanë qëndruar në Shqipëri, arrin 2 deri në 3 milion turist. Por përtej kësaj, ka qenë një vit i suksesshëm, duke pasur parasysh edhe fluksin valutor i cili mbeti në Shqipëri. Turistët e huaj sollën 4.2 miliard lek në vitin 2023, sipas dhënave të Bankës së Shqipërisë, 2.8 miliard i sollën i rishpenzuan qytetarët shqiptar në udhëtimet e tyre jashtë vendit dhe bilanci i pagesave mbeti diku tek 1.7 miliard plus. Pra, ky është bilanci sektorit turistik që mbeti në ekonominë shqiptare një shifër shumë e mirë. Ajo që shtrohet si sfidë përpara qeverisë shqiptare, përpara tur operatorëve, përpara ekonomisë së vendit, është që çfarë turizmi duam? Ne duam një turizëm sasior apo duam një turizëm cilësor? Ndaj e pyeta edhe zoti Noti pak më parë për kush quhet turist. Turist i mirë dhe elitar, tha ai që do të shpenzonte 150 deri në 200 euro në ditë. Besoj është shumë. Ne supozohet që të vejë dhe më shumë. Denisa, sepse vendet e tjera të rajonit e kanë edhe më lart. Turisti mirë, edhe pse duket sikur tingëllon keq që thotë turisti mirë dhe turisti keq, por nga pikpamja ekonomike është ai i cili shpenzon dhe lë para në ekonomi. Nuk quhet turist si mirë, ai që i cili vjen, ndalon në Sarand, merr për të pirë një shishe ujë apo për të pirë një kafe dhe pastaj hikën në Korfuz. Ky nuk është turisti që ne na duhet. Pavarësisht se në shifra ne na rezulton si një turist më shumë që ka hyrë në vend. Ne nuk synojmë të lloj turizmi, të paktën ajo që pritet. Synojmë që turizmi të bëhet një sektor i strukturuar, çka do të thotë që ne të dimë që çfarë kategorie turistësh kemi dhe të gjithë ofertën dhe produktin ton turistik t'ia përshtasim kësaj kategorie. Ne sot nuk e dim në qovë se kemi turistin masiv, sepse ne tipologjia që kemi janë apartamentet në bregdet për njësit akomoduse, kemi fshatra turistik, por nuk kemi rezortet e mëdha, por shumë si që ka Turqia, që ti mund të kesh me 200, 300, 400 të akomoduar brënda një hoteli. Ne kylloj modeli na mungon, që është turizmi masiv. Nga ana tjetër, ne themi kemi turist elitar, por që të kesh një turist elitar, do të thotë që të kesh disa standarde të cilës Shqipëria ende nuk i ka. Ti vërtet mund të kesh investime shumë të mira në për hotele dhe në restorante, por ne na mungojnë aeroportet, për shembull që flitet që do bëhen në Vlorë, në Gjirokastër, por aktualisht i ke vetëm një aeroport funksional. Ndërkohë që turisti elitar është ai që do afër edhe aeroportin, edhe hotelin dhe çdo gjë tjetër. Rrugën duhet ta ketë shtruar. Mos kesh mbeturina rrugës. Pra çdo gjë duhet ta kesh në nivelin më të lartë të mundshëm për turistin elitar, për atë që realisht shpenzon. Nga ana tjetër, ne duhet të shfrytëzojmë pak edhe pjesën e avantazheve konkurruese që kemi si Shqipëri, sepse këta lloj turistësh elitar vinë për atë që përbëjnë karakteristikën e Shqipërisë, duke filluar që nga ushqimi, që nga sajtet arkeologjike, që nga produktet që janë tradicionale të vendit. Pra, këtë duhet të shesim ne këtij lloj turisti, sepse për te komoditetit apo atë që ai kërkon, kërkon edhe këtë gjë tjetër. Ne kemi
por e kemi të pastrukturuar, nuk e kemi pjesë të ofertës turistike. Sa do që kemi bujtina për zhvilluar agroturizmin, sërish bujësia dhe turizmin betën dy sektor të pa integruar me njëri tjetrin. Ne akoma ushqemi në pjesën ndërmuese të produkteve në periudhën e verës me mallra importi, ndërkohë që duhet zhvillojmë produktin vendas, këtë duhet ju shesësh, këtë duhet t'i kënaqësh turistët e huaj. Gjithuar kam domaten e vendit, apo kam specin e vendit, apo produktin ton, gatimet tona, ndërkohë që ne i bëjmë gatimet, po me mallra importi, pra nuk i kemi të integruar të gjithë sektorët në ofertën turistike.